Ateizmi, një vështrim kritik Doktor Sali, Ibn Abdulaziz, Ibn Uthman Sindhi, Profesor i lëndës e besimit në Universitetin Islamik të Medines Parathënje botuesit Falemderimi dhe lëvdata i takon Allahut Sunduesit të gjithë dishëm Lëvderimi dhe pa që Allahut qofshin mbi më të mirin e kryesave Muhammedin a lejselat Mbi familjen e dhe shok të ti fisnik E më pasë Kjo është një bërshurë origjina e së cilës është një leksion që e mbajt i shellu i nënderuar doktor Sali i bën Abdulaziz Sindi në Universitetin Islamik të Medines me datë 23.2.2010. Dhe kisha dëshirë prej asaj kohë e që ta botoja, por më pengoj ditë shka. Eja të një mua mudha rasti dhe ju përkushtova botimit të saj duke kërasuar tekstin me originalin e asaj në audio. Përmënda jetet kuranore me referencat e sureve përkatse, cilësova libra nga ku janë marë hadithet të përmëndura në të dhe përmisova shprej që kisha nevoj për përmisim për, për shkak të trajtës e ligjerimit në mënyrë që ti përshtaten gjuhës e shkryuar. Pastaj, ja parashtrova autorit, Allah i dhenë sukses dhe aje rishikoj edhe njëherë librin. Allahut, i kërkojmë që njëti që li tona, ti bëjtë mira dhe punët tona të sakta, që të rezervoj këtë vepër të ka i. Ta falë shehun ton, doktor Sali, Sindin, dhe ta lartësoj pozitën e ti. Lavdërimi, pa e që e begatia laut që ofshim bi profetin ton, Muhammedin, bi familjen e dhe shokët e ti, shkroj Rabia Ibn Ahmed el Bejtar. Parathën një autorit, valimdërimet dhe lëvdatat i takojnë Allahut, e cilë e dërgoj të dërguarin e ti më udhëzimin edhe fe në vërtet, që ta bëja të, të mbizotru ndaj të gjitha feve dhe mi afton në Allah, si dëshmitar dëshmoj se nuk ka të adhuruar tjetër me të drejt përveç Allahut, duke pohuar bindshëm këtë dhe duke njësuar Allahun. Gjithashtu dëshmoj se profeti ynë Muhamedi, lavdërimi dhe paqja e Allahut qofshin mbi të, është rob dhe i dërguar i tij më i mirë për krijesave të tij. Mbi qofshin lavdërimet dhe paqja, si dhe mbi familjen edhe shokët e tij. E më pas, argumentet logjike dhe ato të transmetuara Kurani dhe Suneti, shisat dhe natyra e pastër, të gjitha këto dëshmojnë se Zoti ynë i lartë madhëruar, është vetëm në zotrimin e ti, i njësuar në adhurimin e ti. Pushteti ti është i plotë mbi të gjitha krijesat, absolut është madhështia e ti, pozita e ti është e lartësuar, urdhëri ti është izbatuar dhe bukuria e ti është e përsosur. është lartësuar në bjash, fronin e ti madhështor dhe për kujdeset për qështjet e robërve të ti, së ndu e si vërtet, i përheshëm që kujdeset për kryesat e ti, është i pasur, dhe i pa nevojshëm për të tjerët, ndërsa gjdo gjë është e varfër para ati dhe gjdo kush është i nevojshëm për të. A ti kërkojnë gjdo kush që është në qjellë dhe në tokë, gjdo ditë, a i është në qështje të re. Surja Rahmen, a jeti një stenant. Falë gjunahet, lërgon fatkesit, shëron dhimbjet, ndimon të doptit, ndimon nevojtaret edhe pasuron të varfrit, a i cakton vdekje në dhuron jetën, lumë dhe të humbet këtë doj dhe u dhëzon këtë doj. Disave u jep të mira dhe disave u largon mirësit. Krenon disa njerës dhe poshtëron të tjerë, disa i ngre dhe disa i ullë. Duar të ti jam plot bujari, natën dhe ditën, tuk e u paksuar asgje për shkak të dhenjës së vazhdueshme. A i është i pari para të cilit s'ka pasur asgje dhe i fundit, pas të cilit nuk mbetet asgje. I lartin bitë të cilin nuk është askush, i afër ti dhe më i afër sa i, së është askush. Do me thënë që e ka rëthuar gjë dhe gjë me dijen e ti dhe mbiqyrien e ti. Nuk ka ta dhuruar tjetër me të drejtve që ti dhe a i është i plotë fëqishmi, i urti. A i nuk ka për tjerë që të marrësht leje për tyrë të kaj, e asë roje që të pengon të arisht të kaj. Nuk ka asë minister në përmjetë të cilit mund të arisht të kaj, asë ndimës që e ndimonatë, Nuk ka ndonjë të dashur as ndër mjetës që të ndërhyjë tek ai, veç se pasi ai të jep leje për këtë. Nuk ka zëvendës që ia bën të njohura nevojat e robërve të tij. Ka përfshirë me dijen e tij çdo gjë. Asgjë nuk del nga mundësia e tij. Është i plot fuqishëm të bëjë gjithçka dhe mëshira e tij ka përfshirë gjithçka. Atë nuk e angazhon një çështje nga një tjetër, as nuk ngatrohet nga kërkesat e shumta që i drejtohen nuk bezdiset nga lutjet atyre që i lutën pa ndër prerë dhe me ngullë. Si kur të mblidheshin të gjitha krijesat, i pari dhe i fundi për tyre, njerëzit edhe gjindet, në një vend e ti kërkonin ati, e a i, ti jebë të gjdo kujt për tyre atë që kërkon. Kjo nuk do të pakson të atë që i gjendet të ka i asa një grinës. I delir nga i gjdo e me të mangët është a i, e sa më dështor që është, urdriti kur dëshiron di të thotë bëhu dhe ajo bëhet, perdja e është prej drite, sikur ta zbulonte atë shkëlqimin e fytyrës së tij, do të dijte gjithçka për krijesave të tij. Larg nga mëshira e tij, qofshin mohuesit e zlumçarët. Ai është Allahu, Zoti i botëve. Allahu është ai që ngriti qiellin dhe tokën pa shtylla të dukshme. Pastaj u lartësua mbi ash, e nënshtroi diellin dhe hënën. Çdo njëra prej tyre në ton në një orbitë të caktuar. Ai rregullon çështjet, i sjaron argumentet në mënyrë që ju të jeni të bindur për takimin e ti. A i është i cilë e ka shtrirë tokën dhe ka vendosur në të male dhe lumenjë, dhe nga gjdo fryt ka bërë dy loje. Natën i ambë ditës. Me të vërtet, në këto ka argumente për një popull që mendon. Rad a jeti dy dhe 3. A i ka kryuar qijet pa shtyllat të dukshme, ka vënd malet pa lëvishme në tokë, që ju të mos lëkundeni dhe ka shpërndarë në të gjithë shfarë gjalesesh. Ne zbritë mui nga i shjeli dhe bëjmë të rritë në të gjithë shfarë loj bimësh të vlepshme. Kjo është kërimi Allahut, pa më tregoni qëfar kanë këriuar të tjere të veçti, por zhullum qartë janë në një humbjet të qartë. Lukman, ajeti dhjetë një mbëdhjetë. Të dërguarit u thamë popojve të tyre, a ka dyshim në Allahun, kryuesin e qeve dhe të tokës. Ibrahim 10. do me thënë që a i është më i dukshmi më i qarti se gjithë dojgjë tjetër. Eksistenca e gjërave varet nga eksistenca e ti. A i është dëshmuesi dhe për të të regojnë dëshmit. A i është vetë argumenti dhe për të cilën të argumentet. A i është argument me vetën e ti për vetën e ti. Si që ka thënë njeri për djetarve, si të kërkoj argumente për atë i cili është argument për mua për gjithë dojgjë. Pra, çdo argument që të kërkosh për të, ekzistenca e tij është më e qartë se vetë argumenti. I delir nga çdo emet është ai për një shmërinë të cili dëshmojnë të gjithë krijesat. Ai madhështisë së tij i përulen të gjitha qenjet, që për të janë të varfër nevojtar të gjithë gjallësat. Ata nuk zotërojnë për vetën e tyre do bia as dëmas, dheke as jetën e tyre as rinjallin. A i njallat të adhiv desë. I zhduk ata dhe i mban në eksistencë, i ruan ata dhe rregullon çështjet e tyre. I drejton ata dhe i nënshtron. Prej ti është eksistenca dhe prej ti është mbajtja në jetë. Zoti ynë është ai që i dha frymë çdo gjëje, që krijoi çdo gjë. Taha ajeti 50. Cilat fjal pas atyre të Allahut dhe cilat argumente pas argumenteve të tij po besoni? Gjathia ajeti 6. A ka dyshim në Allahun? A jesh aq i njohur sa që smund të mohohet dhe aq madhështor sa nuk ka se si të mos pranohet. Azje smund tjetë sakt në mendje, nëse dita ka nevojë për argumentim. Pra, ekzistenca e ti, e Zotit madhëruar e të të lirë nga gjdo mangësi, zotërimi i ti, fuqia e ti, janë më të dukshme se gjdo gjithë tjetër në mënyrë absolute. A i është më i qartë për mëndjet se djeli për sytë. A i është më i qartë për logjikën se sa gjdo gjithë që ato logjikojnë dhe pranojnë ekzistencën e saj. Atë nuk e mohon me gjuhën e tij veç se një kryeneç, ndërsa zemra ti, e tij, mendja e tij dhe natyrshmëria e tij, të gjitha ato e përgënjeshtrojnë atë vet. A ka dyshim në Allahun? Dyshim ka në atë gjëra që argumentet e tyre janë të fshehura dhe janë të vështira për t'u provuar ndërsa ai, që në gjdo gjë të prekshme apo të logikshme ka një argument. Madje, shumë argumente që dëshmojnë se a i është i vetëmi cili meriton në adhurimin, zot i bodve, e se mund të këtë dushim në të. Nuk ka në mesin e dieve të cilat njerëzit i njojnë, diçka më të shumët, më të argumentuar dhe më të qartë se sa jo që të regon për eksistencë në Allahut, për një shmërin e ti në zotrimin edhe një shmërin e ti në adhurim i lartë madhëruar dhe i dëllirësuar është a nga gjdo mangësi. Gjdo gjithë të cilën e shikon me sytë tu, e dëgjon me veshtë tu, apo e kupton me zemrën tënde dhe gjdo gjithë që e percepton me shqisat e tua, të regon për Allah në lartë madhëruar. Pra, rrugët e dies që qojnë të kryu i si lartësuar, janë të pa më huashme. Nuk ka në ato as pak dushim. Për këtë arsye, të dërguarit u thamë popojve të tyre, a ka dyshim në Allahun? ju dretuan atyre ashtu si që dretohesh dikuj që nuk duhet i shkoj as pak në mëndje dyshimi për mos eksistencë në Allah të dilirë dhe të lartësuar. Madja as në hynin e ti, në zotrimin e ti dhe në përsos mërin e cilsive të ti. E me gjitha të, kjo qështje është nga më të dukshmet e më të qartat, për sëri janë të shfaqur disa njërës që kanë dalë kundër rrymës së përgjithshme, të cilët e kanë mohuar kryuesin edhe janë bërë bërsprov për disa prej musliman dhe filestar dhe të rinjë, dhe po zhvillon një luft të ashë për ndaj tyre, duko u cënuar besimin dhe moralin e tyre. Prandaj, ndaj, përbalje me këtë sprov, edhe këtë teorizm ideologjik të shëmtuar, është prej përpjekjeve më të mëdha në rrugë të Allahut, sepse kjo së mbraps një hera atë e që sulmon fenë dhe dynjan. Qfar është ateizmi? Në përkuvizimin terminologjik ateizmi është mohimi eksistencës e Zotit. Ateistat janë ata që nuk besojnë në eksistencën e Allahut të lartë më a që më pak të prenoj një shmërin e ti në zotërim e dhe në adhurim. Ata thonë që gjësia u gjendë aksidentalisht, Nuk ka krijues dhe materia është e përheshme, pa fillim e pa mbarim. Ajo është njëkohësisht krijesa dhe krijuesi. Për rjedhoj, ata i mohojnë të dërguarit, profetët edhe nuk i prenojnë fetë. Në përgjësi, ata janë dy lojësh, lojë parë, ata që nuk besojnë në eksistencën a laot të lartësuar, dhe lojë dytë, ata që quen agnosticistë, dyshuës dhe thonë, nuk e di ma eksiston zoti kryuës apo jo. Këta të dy, i bashkon mos besimin në kryuesin e lartë madhuruar, por grupi dytë janë dyshues ndërsa të parët janë të pale kundur. Të pak të nashtu shfaqen. Në fakt, studimi dhe realitetin në zbulion se shumica e mendimtarve që kanë deklaruar ateizmin e tyre, nuk përshafon ateizmin implicist, si pas terminologjisë të tyre, do më thënë, ata nuk janë mbështetur në teori shkencore, por janë ateist, por janë ateist eksplicistë të jashtëm, negativ. Kjo sepse ata vetëm shfaqin këmgulljen e tyre sepse nuk janë të bindur me argumentet e ekzistencës së Allahut. Prandaj njëri prej filozofëve francez, Maurik Blonde, thot, nuk ekzistojnë ateist me kuptimin e plotë të fjalës. Dhe nuk janë larg nga kta që përmenda, një grup ateistësh të cilët e pranojnë një krijues përgjithësinë, por pretendojnë sa i, ho që dorë prej saj, apo është duk pasi e kryoj dhe e lata e zvet. Sa absurditeti madhësh kjo, Allah është i dëllirësuar dhe lërkë saj që ata thonë. Në kuran të regohet se sa shpifje madhë dhe shëmtuar është fjale e tyre të cilët pretendojnë sa Allahu ka djal. Dhe thanë, i gjithë ka djal. Keni thënë një gjërë shumë të madhe, që e të gati sa nuk pëllëcasin, toka gati sa nuk qajet dhe malet sa nuk lëvizin nga vendin nga kjo fjalë. Nga shpifja që ata bëjnë për gjithë mërshqishmin, sa i pas ka djall. Meriem, a jetit 88, deri në a jeti 91. E që mund të thuet pastaj për ata që më hojnë krejtësisht egzistencën e kryuesit. është e ditur sa ateizmi në të shkuarën ka egzistuar fare pak. Ata që kanë muhuar Allahun për njerëzve kanë qenë një grupë shumë i vogëlë thot në surën Shuara 23. Këtë rrym ndoqën një grup prej filozofëve dhe një grup prej idhujtarë Arab të cilët quheshin et-Dehrie. Këta janë ata që besojnë në vetësinë e botës tonë se ajo ka as fillim as mbarim dhe e mohojnë krijuesin. Pra, siç e shikojmë, mohimi i krijuesit të lartë madhëruar nuk ka gjetur pranim apo përhapje të gjerë në mesin e njerëzve. Në lidhje me këtë, njëri prej historianëve grek Plutarku thot, kanë egzistuar në histori i qytete të pa fortifikuarë, qytete pa kështjela, qytete pa shkolla, por kur nuk kanë egzistuar qytete pa faltore. Ndërsa, në kohët moderne, qështja kanë ndryshuar. Qysh pas përfundimit të shekullit të 17 dhe fillimit të shekullit të 18, me zhvillim në shkencës dhe teknologjis që poporjeton të përendimi, filluan të shfaqin disa rrymën që deklaruan mohimin egzistimit të kryuesit. Kjo ishte koha e Darwinit, e Markistit, e Nietzsche's dhe e Freudit, të cilët i trajtuan dukuritë shkencore, psikologjike, ekonomike dhe shoqërore me një metodë në të cilën nuk merrej në konsideratë ekzistenca e krijuesit. Për këtë ndihmoi pozicioni i brisht i fesë krishterë në periudhën e Mesjetës dhe, dhe në shekujt pasaj, si pasojë e luftëtarëve, inkvizicionit edhe krimeve që u kryen në Evropë në emër të fest, në lidhje me sildin e kishës katolike, kundre të asaj që i quan herezi, apo. Kjo ideologjin nuk qëndroj vetëm të këshkencëtaret empirik, të psikologët edhe sociologët, por i tekaloj ata duke përfshirë në të edhe shkrymtarët, të cilët shpalën atë të që i qua ideja e vdekje së fez dhe kryuesit dhe se feja i largohi njerëzit nga humanizmi tyre, duke u detyruar atyre rregulla që binin ndesh me natyrën e njeriu, lirinë dhe lumturinë e tij. Këto ide u përputhën me studimet e famshme të Darwinit, të cilët binin ndesh drejt për drejt me teorinë e zanafillës së universit, që gjendet në librin e shenjtë të krishterëve. Gjithashtu edhe Nietzsche a bëri deklaratën e tij të famshme, vdekja e Zotit të Madh dhe tha gjithashtu feja është një dogme e kot dhe krim dhe njerëzimit. Kështu i deta ateizmit, në këtë periud filluan të merë një ndretimin e largimit nga feja, përshka të përplasjes mes logjikës dhe veprimeve të mosimeve të kishës. Ndërsa Marksi, shpalli teorin e ti të njohur, nuk ka zot dhe jeta është materje dhe konsideroj fen o pjum për popullin sepse ajo si pas pretendimit të ti e bëm popullin dëmbel dhe mos besuës nda fuqisa ti për të ndryshua realitetin. Gjithashtu u shfaqi dhe Freudi me teorinë e tij në të, të cilën ai pretendon se feja është iluzion dhe se njerëzimi kishte nevojë për të në fillimet e tij. Ai thoshte se ideja e ekzistencës së Zotit është përpjekje e nënve dijes për të arritur përsosmërinë tek njeriu, i cili është i zëvendësuesi më i lartë i personalitetit babait, sepse njeriu sipas tij në veqeli, e shikon baban e ti si një rritë të përsosur dhe të jarë zakonëshëm, por pas një farko e kupton se përsosë mëria nuk eksiston, kështu në nënvedia për pi të gjenjë një zidhje për këtë kriz, duke kryuar një imajsh imaginar për diçka që quet përsosë mëri. Përveç atyre që thamë në sipër, shtojmë edhe faktin se Franca pas revolucionit francez u bë dëshmitare disa ndryshimeve politike. E njëjta gjë ndodhi edhe me Britaninë e Madhe dhe në vende të tjera evropiane ku mbizotroi prirja për shkëputjen e fesë nga shteti. Kështu filloi ateizmi bashkohor në perëndim dhe u përhap shpejt derisa arritëm në vitet e fundit, kur i ngjall fantazma ateizmit pas një periudhe letargjike, që mbronte atë dhe mbështeste Bashkimin Sovjetik. Si pas statistikave, përhapja e ateizmit në botë pështohet me ritme të frikshme. Një nga këto statistika ka kryer organizata Eurobarometer, e cila është një nga organizatat më të mëdha në fushën e studimeve statistikore në Europë. Si pas në vitin 2005, rrëth 18% e banorëve të Evropës ishën ateis që nuk besonin në eksistencën e kryuesit. 27% për tyre nuk besonin në kryuesin, por besonin në një bot shpirtërore apo fuqitën binatyrshme. Dhe statistikat të tjela në edhe organizata Ipsos Raid, e cila është e njohër në fushën e studimeve dhe anketimeve. Ajo përmend se numri i ateistëve në Kanada në vitin 2011 kishte arritur në 43%. Financial Times përmend se në vitin 2006 rreth 65% e japonezëve ishin ateistë. Ndërsa statistikat e organizatës INGO tregojnë se numri i ateistëve në Meksik është më shumë se 5.2%. Disa studimet e tjera përmëndin se përqindja ateizve në kinë silet diku tek 8 deri në 14% për të mos përmendur pastaj faktin se shumica e budistëve, të cilët janë të shumtë në numër në thelb, janë ateistë. Ndërsa kanali BBC ka rritur në përfundimin se 9% e amerikanëve janë ateistë, ashtu siç përmendim disa studime të tjera zyrtare dhe gjysmë zyrtare se ateizmi në Shtetet e Bashkuara dhe se 55% e ateistëve dhe agnosticistëve kanë mosh më të vogël se 35% 5 dhe se universitetet amerikane janë një tokë pjellore për përhapjen e kësaj rryme. Të gjitha këto studime flasin për jo muslimanët, për si është gjendja në botën islame. Ai që studion historinë islame do gjejë raste të veçuara dhe të rralla të disa njerëzve që u kthyen ateist. Nga më të njohurit për tyre përmendim Ibn Arabi, i cili ishte çifut Pasta i shfaqi përshafimin e fesë islame, e pasta u rikëthion në judaizëm, e pasta i në ateizëm ndërsa ateizmi në petkun e ti të ri, hyri në botën islame në mes në shekullit të nëntë mbëdhjet, me pretendimin e eqis drejt përendimit dhe thirjen për emancipim, racionalizëm dhe iluminizëm, e duke përfunduar në ateizëm dhe mohim të eksistensës Allah të lartë më dëruar. Historia bashkohore është mbushur me emrat të shumët të cilet i rezervuan vetës një vënd në regjistrin e erët të ateizmit. Ata e njërës që thë në të me entuziazëm dhe që shpalosin bazët duku përpjekur që ti rënjosin ato në vendet islame. Nuk mendoj se ka ndo një gjë që është e pavë me ndaj faktit se bota islame pashmang shumë do të ndikohet nga kjo batica ateizmit për endimor dhe këto kontakte të shumëta që jam mendosur me spopujve në kohën moderne por në përgjithësi ata mund t'i klasifikojmë në dy rrymë kryesore. E para, rryma shkencore eksperimentale dhe e dyta, rryma ideologjike filozofike. Nga këto të dyja u shfaqin shkolla të mendimit, të cilat lëndën e tyre të parë marrin nga ateizmi. Prej këtyre shkollave mund të përmendim laicizmi, i cili do të thotë ndërtimi i shoqërisë mbi baza materialiste, ekzistencializmi, për të gjithësili thëriti sartri dhe të tjerë përveç ti. Kjo rrëm predikon shfaqin e vlerave të individit dhe bënd thirje për lirin e ti dhe se njeri është në gjëndje të bëja të që dëshiron. Pozitivizmi, për të gjithësili thëriti August Kanti dhe bashkëmëndimtaret e ti. Ajo është një rrëm filozofike që refuzon gjdo loj një rrje për të asa eksperimentale dhe të përceptuash mes në përmjet shqisave. Komunizmi, të cilin e themeloj Karl Marxi, e cila thot se nuk ka zot dhe se jeta është vetë të maternje. Darwinizmi, e cili pohon të e evolucionit, nuk arroj të përmënd këtu edhe një rrym të këto ateist që është përhapur në botë dhe ka rritur të deportoj deri në zemën e botës islame, bëtë fjalë për adhuruesit e djalit, satanistët, e cila është një levizja ateiste në filozofinë e saj, paganiste në rritet e saj me mbështetje financiare jehudie e cila mohon Zotin e lartë madhëruar dhe refuzon të gjitha fetë. Ajo nuk ka qëllim tjetër përveç rebelimit dhe shfrenimit, madje në forma dhe mënyra anormale dhe aspakt natyrshme. Të flasësh rreth satanizmit ka nevojë për shtjellim të thellëshëm, duke parë dëmin e tij të madh për individët edhe shoqërinë. Ndërsa disa studiues të tjerë ndajnë ateizmin në bazë të motiveve që shtyjnë për tek ai në tre kategori. I pari, ateizmi emocional. Shtysa e tij është kuptimi i paracaktimit kaderit. I dyti, ateizmi utilitar. Shtysat ti, e tij janë dëshira e pandalshme dhe rëndja pas epsheve knajsive pa kufi. I treti, ateizmi logjiko-shkencor dhe shtysa e tij janë pikpamjet e tyre të pretenduara filozofike apo shkencore. Sido që tjetë, pa marë parasysh a janë këto ndari i gjithë përfshirësa apo jo, përshkrymi i përbashkë i këtyre rrymave ateiste është mosbesimi në kryuesin e si në lartë madhëruar. Idlir dhe i madhërishëm është a i në lidhje ma të që ata i shpifin. Tema ateizmit është e gjerë dhe ka shumë degëzime, por pas kësaj hyrje që na njohëm ateizmin, shtjellimi i saj mund të përmbledhet në katër kapitull kryesor. Unë do të përpiqem me lejen Allah, e Allahut të sqaroj dhe të përmbledh çështjet e tij të shpërndara. Në ndritën e fjalëve të dietarëve të mëvonshëm dhe bashkëkohor si edhe duke u mbështetur në shkrimet e studiuesve të cilat janë botuar apo që janë publikuar në rrjetin e internetit, si dhe në përmjet argumenteve që mua më janë bërti qarta pas meditimit, studimit dhe analizës. Allahu është e për të cilit kërkojmë dim. Kapitulli i parë, shka që që qojnë, drejt ateizmit. Ateizmi bje ndesh me natyren e pastrë njëzore, bje ndesh me logikën, e mi gjitha të a i është i përhapur në botë në përgjesi madje, ka gjithë shteg edhe në vendet islame, dhe kjo për disa shkaqe. Shkaku i parë, inferioriteti kundrejt civilizimit, i cili ka mbizotruar shpirtrat e shumë prej dilmoshave të rinj. Kjo gjë i ka shtyr ata të nënshmojnë vlerat e popullit të tyre dhe trashëgiminë fetare. Nga ana tjetër, kjo ka bërë që ata të shohin me mahnitje dhe madhërim perëndimin, të cilin e shohin shumë të përparuar dhe mendojnë se shkaku i përparimit të tyre material është ateizmi i tyre. Shkaku i dytë Kjo është një shkak i rëndësishëm për të trajtuar mos kuptimin e drejtë të çështjes së paracaktimit hynor, qada dhe qader, sidomos ai që lidhet me arsyet edhe urtësinë e veprave të Allahut të lartë madhëruar. Shkaku i tretë, Shpërlarja e trurit që është bërë atyre që jetojnë në mesin e pabesimtarëve, qofshin ata vendas, turist, apo që shkojnë për arsye nga më të ndryshme si arsimimi, specializimet në fushat të ndryshme të tjerë, të cilve vazhdimisht u hidhen dyshime në lidhje me besimin e tyre dhe që jo rrallëherë gjejnë të paprgatitur për të ballafaquar me to. Nuk duhen në nënvlerësuar kurthe që pabesimtarët ngrenë ndaj muslimanëve sepse në të vërtet ata ngrenë kurthe të mëdha, Dhe ata ngritën kurthet e tyre, por kurthet e tyre janë tek Allahu. Edhe në qofshin kurthet e tyre aq fuqishme sa ti bëjnë male të lëvizin nga vendi. Ibrahim a jeti 26. Shkaku i katërt, Dëshira për plëcimin e qefëve të i kufive, dhe një pas dhe shfërnimit moral, ose si që qëtë ndryshet degenerimi moral. Këto të dyja, shturje dhe ateizmi, bashkitojnë mirë me njëra tjetrën, sepse kështu nuk ka më gjëra të ndaluara apo të lejuara në ombrellën e ateizmit. Gjithashtu nuk ka mbikëqyrje, llogaridhënie as shpërblim apo ndërshkim. Nuk ekziston më ajo që quhet në gjuhën e sotme brerje ndërgjegjeje, do të thënë shpirti qortues i cili e godet muslimanin me kamxhikun e pendesës pas kryerjes së veprave të shëmtuara. Prandaj shumë për atyre që anojnë ka ateizmi, kanë si shtys tekat edhe dëshirat e pshore as gjithë tjetër. Dhe këtë qështje, djetarët e kam përshkruar duke thënë, epshi është sapuni i dyshimit. Do me thënë, epshi ja bënd të letë dyshimit kalimin dhe depërtimin në shpirt. Shkaku i pestë. Pa qartësit dhe kunderthënje që duket si kur egzistojnë në fe, si pas këndëve shtrimit ateistit. Diçka e tillë në raport me doktrinën e krishterë është e kuptueshme, ndërsa në raport me Islamin këto dyshime dhe paqartësi vijnë më së shumti për shkak të besthytnive që praktikohen dhe përhapen nga sekte të devijuara dhe që më pas ato besime të kota i atribohen padrejtisht Islamit. Shkaku i 6. Ignoranca rreth njohjes së Islamit dhe mirësive të tij. Ata, nëse do ta studionin këtë fe madhështore, do të mjafton të kundrejt gjdo teorie, ideja po filozofie, por ata janë si që ka thënë një poet, si dhe veja në shkretë të tjirë që etja e vret ndërsa ujë mbi shpinën e saj është imbartur. Shkaku i shtatë, dhe kjo është më në cishmi, i cili ka të bëj me vetë ateistin, më ndje madhësia, nuk ka më huar dikush, e të jetë këthyre në mos besim, veç se për shkak të mendi masis që kanë në vetvete, sepse Allahu i lartë më dhëruar thot. Ata që debatojnë në rreth argumenteve të Allahut, pa pasur në një fakt që u ka ardhur atyre, ata nuk kanë tjetër në shpirtra, veç se pretendim të madhështisë, të cilën ata nuk do të arrijnë. Ghafir, ajeti 56. Kjo mendi masi jep disa frita të këqija. Së pari, i ka shtyrë të mohojnë fenë Allahut, për ata më hua në të që nuk e përfshin me dhije në tyre. Junus, ajeti 39. Së dyti, e njërimi dhe refuzimi dhijimit të së vërtetës. Allah i lërcuar thot dhe atyre nuk vjendo një argument nga zoti tyre, dhe sa ata i ja akthenin shpinën ati. Yasin, ajeti 26. Së treti, dhe të pëlqimi me diturin e falimentuar që ata kanë, me të cilën e refuzojnë dispozitat e Allahut, e i lërcuar i thotë, Kur atyre u erdhen të dërguarit e tyre me argumente, ata ju gëzuan diturisë që kishin, kështu e merituan atë dënimin me të cilin ata talleshin. Ghafir, ajeti 83. Së katërti, pasimi verbërisht i paris udhëhecse që therrasin në mosbesim. I lartësuari thot, kështu në dërguam parateje në ndonjë qytet në ndonjë të dërguar, vetë se njerëzi që jetoni në luks për tyre thanë, Ne i gjetëm baballarët tanë me këtë fe dhe në gjurmët e tyre do të ecim. Zukruf, ajeti 23. Së pesti, dhe fryti i fundit është devijimi. Pra, nëse njeriu anon nga devijimi, lihet në zgjedhjen e tij. Madje i shtohet edhe më shumë devijimi ashtu siç Allahu i lartësuar thot, kur ata devijuan, Allahu ua devijoi zemrat e tyre. Saf ajeti 5. Ideologjia mbi të cilën është ngritur mendimi ateist dhe në çfarë i thret njerëzit. Së pari vlen të theksohet se ideologjia ateiste nuk ka një teori të plot, nëpërmjet së cilës ajo të jetë në gjendje të shpjegojë të gjitha dukuritë që nga fillimi deri në fund dhe të përgjigjet të gjitha pikpyetjeve enigmatike. Ajo që ateistët u paraqesin njerëzve është një grumbull dyshimesh edhe supozimesh që nuk e kënaqin mendjen edhe nuk janë bindse. Ata përpiqen të mbështesin ideologjinë e tyre me një teori shkencore, këtë edhe një filozofi andej. Dhe kështu kanë ngatruar me tyre të dyja dhe kanë dalë pastaj nga kjo përzierje me një dogmë të shpërfytyruar dhe të deformuar e cila nuk është as pak bindse. Nëpërmjet studimit gjem se ateistët e bazojnë ideologjinë e tyre mbi dy baza. E para, teoria shkencore eksperimentale dhe dyta teoria ideologjike filozofike këto dy baza duhen sjaruar mirë në mënyrë që ta kuptojmë ateizmin në mënyrë të sakt dhe në thellësi. Baza e parë, teoritë shkencore eksperimentale. Pas ulumtimeve del se teoritë shkencore eksperimentale, mbi të cilat mbështetet ateizmi, janë dy llojesh. Lloji i parë, teoria shkencore të pavërteta. Shumë prej atyre teorive që mbushin botën me portretet e tyre në dy shekuj e kaluara, kanë filluar të rrezohen dhe vendin e tyre po e zën tanim teori që përputhen me realitetin e besimit fetar. Aktualiteti është dëshmitar i asaj se teoritë e reja shkencore janë larg ateizmit dhe më pranë besimit. Në një kohë që feja e Allahut dhe për këtë lavdërim i takon Allahut, është e qëndrueshme, e pandryshueshme sepse ajo është shpallje nga Allahu. Pastaj, nëse supozojmë sa ato teori janë të vërteta, ato prap mbeten teori të mangëta, nuk janë gjithë përfshirëse, nuk shpjegojnë gjithë gjë dhe, dhe për këtë së shpeti do të cilim shembu konkret. Loj 2. Teori të sakta, por që janë larkë shpjegimit të shkacjeve dhe lidhjeve që egzistojnë mes kryesave dhe nësa ato teori shëqyrojnë me stërholimet të tyre filozofike. E mi gjitha të, në fund ato nuk ofrojnë shpjegimet të plot për egzistencen e këti universi në këtë form të sakt, me këto ligje të qëndrueshme pa një krijues, rregullues dhe sistemues të urtë të dishëm, ashtu siç ata pretendojnë. I gjithë problemi tek ata lind nga fakti se ata nuk duan ta pranojnë lidhjen ndërmjet shkaqeve dhe shkaktuesit të tyre, si dhe ndërmjet krijesave dhe krijuesit.